Analiza që ju bën provave të administruara dhe vendimeve të organit prokurorisë që hoqi sekuestron nga makina dhe nga vëllezërit Mergaj, tregoj dhe çojnë automatikisht në shlirimin e kësaj akuze në ngarkim të zotit Agasi. Dua të them se ajo që na bëri dhe optimist tjetër ishte sepse organi akuzës në çmimin ton natyrisht, sepse ne shohim në detaj jo vetëm dosjet dhe dokumentat e përfshira në të, por edhe qëndrimin e organit të akuzës, i cili sot erdhi me një akuzë të re për korrupsion, që populli kujton se është kjo akuzë, po sot u vendos korrupsion pasiv edhe ndaj zotit Agasi. Gjë që do të thotë, në çmimin ton gjithmonë e theksoj që pasiguria e materialit paraqitur deri tash e ka ndjekur organin e prokurorisë deri në ditën e sotme dhe kështu për të përforcuar dhe për të qëndruar në pozitat e presionit ndaj gjykatës, edhe për t'i dhënë dhe opinionit që ne jemi këtu, sot u paraqit kjo akuzë. Meqense është të hedhur tymnaj. Klienti i mbrojtjes Periuta foli para Po, foli patjetër, dha shpjegimet edhe insistoi dhe provoi dy gjëra. Gjëja e parë që s'ka qenë asnjëherë pjesëmarrës në tendera dhe nuk ka patur asnjë përfitim në financat dhe nëpërmjet tenderimit dhe nuk ka qenë asnjëherë pjesë e grupeve kriminale në presionet të ndryshme apo në... Avokat, duke qenë se është folur shumë për çështjet e videove të zotit Agasi, a mund ta shuani tymnajën zoti Agjiaj në lidhje me videot? Me të marrë vendimin e arsyetuar, po jam do të shketi nuk të... Po sqaroje tymnajën me qenë se pretendoni që është tymnaj. Po pra, është shumë e rëndësishme edhe kjo, se për videot, aktakuza ngrihet mbi video që janë regjistruar nga vetë Ergjys Agasi. Urdhë tash jam dispozitiv. Atëherë, në lidhje me videot, prokuroria jam duke folur shumë qetë zoti Agjiaj. Vetëm mos e ngatro mos i thuash zoti Agaci, kije kujdes. Atëherë, po e ke transmetim publik. Atëherë, është folur dhe diskutuar kaq muaj për video që janë regjistruar në zyrën e Ergjys Agasit dhe është thënë, pra ka disa foto të shkëputura në ato pjesë që janë bërë publike, ku shfaqet Ergjys Agasi dhe Mirlinda Karçanaj. Ka pasur aludimet forta për zyrtarë të tjerë të lartë që janë takuar me Ergjys Agasin. Keni sot mundësinë për t'ia shpjeguar opinionit publik çfarë ka brenda atyre videove. Aludimi ka ardhur nga ana juaj, jo ty ose të tjerë, ka ardhur nga mediat që është servitur që zoti Agasi është personal që bën politikën shtetërore, bën politikën ekonomike, cakton buxhetet e tjera, por sot në proces prokuroria që edhe pse pas ka gjatë kontrollit ka sekuestruar një mini kamer, nuk solli absolutisht po e them edhe një herë, as një moment, as një pasazh filmimi nga këto. Tashi të takosh një njeri që s'është kriminal, por është një njeri nderuar, kushdo qoftë ai, nuk është vepër penale, me sa di unë të paktën prej 46 vjetësh që jam në këtë profesion, në 45. Zoti Agjiaj, kush e ka korruptuar Ergjys Agasin dhe çfarë funksioni ka patur sipas pak kur është korruptuar? Po se di pra unë këtë po them që po kërkojmë që na paraqesi provat prokuroria për ku qëndron korrupsioni dhe korruptimi. Atëherë si arsyetoi prokurori veprën penale të korrupsionit, ku konsiston ai? Vetëm urdhrin që ka filluar dhe këtë. Pra thënë ndryshe për opinionin publik në syrin e prokurorit është ashpërsuar pozita penale e Ergjys Agasit, kështu ta kuptojnë. Jo, këto janë masa që merr prokurori për të siguruar procesin e vet për mos pranuar dështimi, kështu e lexoj unë. Okej, dakor. Lidhja me Shpatarakun ishte shoqërore apo? Jo, s'kishte, mos më nga fare për këtë. Mos më spostoni nga ky pozicion që jam, se s'ka të bëj fare, ai ishte në jurisdiksion tjetër, gjë nuk ishte pjesë e debati, as është përmendur fare biles. Zoti Agjiaj, u përcaktua ai EVP se ku do ta vuajnë masën e sigurisë arrestin në Durrës? S'mund të them për këtë. Zoti Agjiaj, u folët pak në lidhje defekt dialektor. Nëse do ta shpjegoj, mund ta shpjegoj. Dakor. Kështu që e kam të qartë. Atëherë, zoti Agjiaj, po ju pyes prap. Jam duke u ndalur prap tek ato sekuenca që janë shkëputur nga pamjet filmike në zyrën e Ergjys Agasit. Me të drejtë ju thoni që nuk ka asnjë vepër penale nëse një personazh në jetën e tij të lirë takon dikë tjetër. Prokuroria arsyeton ndër të tjera, me apo pa të drejtë duhet ta vendosë gjykata, që Ergjys Agasi në bashkëpunim me Mirlinda Karçanajn ka rritur ndjeshëm
vlerën e tenderit. Për shembull aty thuhet një moment nga 2 në 4 milion euro. Mund ta shpjegoni këtë moment? Jo, e shpjegoj këtë moment. Prokuroria nuk ka folur fare për këtë moment sot. Po fare, e them me përgjegjësi që nuk e ka thënë. Pretendimi i Agasit është shkëputja në mënyrë jashtë kontekstit të 2 apo 4, nuk ka të bëj fare me atë vepër penale që pretendohet dhe nga vetë organi prokurorisë nuk është sjell kjo si moment prove. Cila është marrëdhënia e tij e Ergys Agasit me Milina Karçane, ish drejtoreshe e Akshit? Të do pyesni atë. Ku ka qëndruar Ergys Agasi gjatë kësaj periudhe? Edhe kjo s'është për mua kjo pyetje.